lidhë me çështën e fundit, do t'japim një përgjigje më zyrtare. Jemi duke e studiuar, kam patur edhe shumë reagime nga shumë dhe akademik që nga profesor Fuga, por edhe të tjerë, por do të na duhet të kohë për ta studiuar më në brendësi dhe për t'ju dhënë përgjigjen e duhur. Ndërsa për pyetjen tjetër. Po, për pyetjen tjetër, shikoj, nuk është koha për protagonizma. Së pari, së dyti, Kosova është i shtet i pavarur. Kosova ka institucionet e saj. Kosova ka treguar që momente dhe kriza të vështira i zgjidh edhe më mirë se ne. Kështu që unë kam qenë dhe jam gjithmonë i hapur për të takuar gjithmonë me udhëheqës e Kosovës edhe të gjithë shqiptarëve kudo ku janë, por jam i bindur që në momente sidomos sfidash, ata e rrisin përgjegjësinë e tyre, ata fitojnë urtësinë që duhet, realizojnë unitetin, por njëkohësisht edhe bashkojnë vizionet me një interes të përbashkët. Sot e presidente, Ilia Zoka, televizionet Klan. Dje grupi parlamentar socialist dhe dakordsin për kandidaturën e 4 të propozuar për, nga ju për kreun e kontrolit lartë të shtetit. Si do të i përgjigjeshit ju zërave se kjo kandidaturë miratua dhe dakordsin partia socialiste, jo sepse Zoti Sheu ishte kandidaturë më mirë se tretë parët, por sepse ka një marveshje me Sjusht dhe Edi Ramës. Ju të miratonit Eurobondin dhe ata të kalonin kandidaturën e kreut kontrolit lartë shtetit. Nuk ekziston asnjë marrëveshje e tillë dhe nuk kam ndërmend të merrem me fashetheme. Ju e dini shumë mirë qëndrimin tim ndaj Eurobondit. Pra, që u kthye që u risoll ose u soll se mungonte mendimi i Bankës së Shqipërisë, që ishte shumë i rëndësishëm dhe shumë vendimtar, dhe me këtë rast gjithashtu, po s'duhet ju marr edhe juve kohën. Besoj i keni lexuar dhe gjitha arsyet përse kemi kthyer ligjin e kriptomonedhës. Di apo jo. Kështu që çdo gjë e cila është në përputhje me kushtetutën dhe me ligjin, këtu firmoset më një herë. Çdo gjë që ka probleme me kushtetutën, me konventat ndërkombëtare, me detyrimet e Shqipërisë pse takon marrëveshje stabilizim asocimit dhe gjithçka tjetër, kthehet për reflektim. Se çfarë vendimi merr parlamenti për kandidaturën e propozuar nga presidenti, kjo është e drejta e parlamentit. Pa dyshim që unë jam i zhgënjur për mos miratimin e tre kandidaturave të para, sepse kanë qenë kandidatura shumë përfaqësuese dhe shumë dinjitoze.